kuptim, ne kemi qenë shumë të kufizuar për të realizuar edhe projekte personale, mirë po, kjo na ka penguar edhe në disa aspekte, pra pavarësisht faktit që ne kemi pasur një pasaport diplomatike, me gjithat nuk ka qenë aqe vlefshme sa për me mujtë me udhëtu lëshëm në vendet të ndryshme për arsye të punës. Dhe sigurisht që kjo është një lajmë mirë pritur për të gjithë qytetarët, edhe duke pasur parasysh sfidat administrative, birokratike, me cilat është dashur të ballafaqohen për të ardhur deri te posedimi i një vize. Po, vendim gjithsesi i, më fal. Po, lidhesh po. I vonuar, por pyetja është pse ndodhi pikërisht tash, sot, me dy vite të qeverisjes së lëvizjes vetëvendosje. Çka ka bërë ndryshe lëvizja vetëvendosje, që pikërisht për këto dy vite tash, pa më dhe reagimin për gjithsi edhe të zyrtarëve të institucioneve ndryshme, që sikur meritat, po i merë kjo qeveri. Unë besoj që meritorët pësë fillimisht janë qytetarët e Republikës së Kosovës, pastaj sigurisht që mënyra se si menaxhohet qoftë politika e brendshme, qoftë politika e jashtme, ju e dini që për vendin tonë vazhdimisht ka pasur matje të rezultateve të cilat janë realizuar në kuadrë të divizioneve të ndryshme brenda shtetit tonë, raporti i progresit, a zëmë ose raporti për vendin, ka pas vazhdimisht vrejtje mbi mënyrën se si është menaxhuar sektor të ndryshëm, ta zëma administrata e stër politizuar probleme me krimin dhe korupcionin. Ndërkohë që unë besoj që dy vitet e fundit kemi një përmirësim të dukshëm të Kosovës në indekset të ndryshme të vlerësimit të cilat janë bërë vendit tonë për çështje të ndryshme. Gjithashtu i kemi edhe progresin e shënuar në raportin për vendin i cili një nisma të mbara të përmirësimit në pothuajse të gjithë sektorët. Zonë, vetëm për ta shtirë debatin në këto pike që po i përmendë, a kemi pasur këso vlerësime edhe